Criza ekonomike dhe energjetike e shkaktuar nga pushtimi rus ndaj Ukrainës e imponoi nevojën për ribalans të buxhetit. Ministri i Financave Fatmir Besimi në prezantimin e ekspozes theksoi se po vazhdohet me konsolidimin e buxhetit për masat të drejtuara për ballafaqje me krizën për nevojat më të ndjeshme të qytetarëve dhe ekonomisë. Kjo do të arrijet përmes masave kundër krizës me rritjen e pensioneve dhe rrogës minimale, me rritje të përkrahjes së kategorive sociale dhe rritje të subvencioneve për buqit, me qëllim që të nxitet prodhimtaria vendase, tha Besimi. Rishikimi i buxhetit ka këto dy qëllime kryesore. Edhe atë, e para të ruaj stabilitetin makroekonomik, i cili është theksor për rritjen dhe zhvillimin e mërtetshëm të çdo ekonomi. Dhe e dyta, të përkrah rritimin e ekonomisë në nivelin e para pandemisë si dhe ruajtjen e sigurisë sociale në qytetarë të tanë. Nga pushteti paralajmërua se me ribalancin e buxhetit do të ketë masa serioze për ballafaqje me krizën, e thirrën opozitën që të mos bllokojë por të kontribuojë për miratimin e ribalancit. Prikovej rebalans në buxhet se ostvaruva zashteda në seriozni sredstva koj ke si iskoristat za direktna pomoš za građanite i za stopanstvot. Na ovaj način se obezbeduvaat 76 milioni evra za podrška na građanite i stopanstvoto, како и дополнителни 52 милиони евра за поддршка на земјоделците за раст на платите и пензиите. Opozita me kritika për ribalancin e propozuar, thonë se dëshmon se ekonomia vendore shkatruar dhe se vazhdimisht po rritet varfëria. Ove ribalansi direktën dokas za toa dhe ka Makedonia vë momentov e bankrotirana, ekonomski srušen e ispokraden e zemja koja so brz čekor odikon ogromna siromaštija. Imam i istorijski najvisoka inflacija od 12%, istorijski najvisek javen dolg, eksplozija na ceni na osnovni prehrambeni proizvodi, trocifrena cena na gorivata, struja koja poskapova sekoj 6 meseci, a ne očekuva novo poskapovanje od minimum 10%, najmali plati vo regionot, najmal rast, a sepak najbogata vladina koalicija. E shpenzimeve publike në kuadër kur kemi çmime të larta, kur kemi presion të madh, inflacionist edhe më tej e godet inflacionin, edhe më tej jep një impuls për rritjen e çmimeve dhe mendojmë që nuk është në përputhje me deklaratat e tyre se po bëjnë çmos që të ulet inflacionin. Për ribalancin e propozuar të buxhetit janë dorëzuar 204 amandamente, prej të cilëve mbi 170 janë të VMRO DPMNE-s, 28 Aliancës për Shqiptarët, ndërsa pushteti ka dorëzuar 2 amandamente. Rikrijimi i arkës shtetërore parashet që të ardhurat të jenë 245.8 miliard denar, ndërsa të dalat planifikohen në nivel prej 288.5 miliard denar. Rritja ekonomike është projektuar në 3.2%, që është një presje 4% më pak nga buxheti projektuar, ndërsa inflacioni është projektuar në 7.2%. Deficiti parashet që të jetë 42.7 miliard denar, ndërsa për pagesën e borxhit të jashtëm dhe të brendshëm planifikohen huamarrje të reja.